Salam alaikum. Ju përshëndes nga Stambolli, qytet I Paqes. Muslimanët, qysh kur e çliruan këtë qytet, kanë treguar një shembull Paqe. Saqë para se të futen muslimanët në këtë qytet, vetë të krishterët dëshironin që të ishin në pushtet dhe të sundoheshin nga çalmat e bardha dhe jo nga patriarkati. Kur u futën muslimanët në këtë qytet, kur e çliroi Muhammed el-Fatih, ju dha siguri të krishterëve që do t'i kenë edhe ata vendet e adhurimit. Dhe ashtu vazhdojnë deri në këtë ditë, edhe pse muslimanët në këtë qytet kanë mbi 5 shekuj.